Shemsho pyet se si ka punët me zemrën. A ka ndonjë tani pas ndarjes nga Ana Gjini? Ja dhe përgjigja e ti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një asmi question që Bruno ka hapur në profilin e tij në Instagram, njëri e pyet se si e ka marrëdhënien me zemrës. Janë muhabete zemre. Vetë zemra mund të pyesë zemrën, unë se marr vesh vallaj ça do. Ka thënë Bruno duke treguar se ende nuk i ka rregulluar raportet me zemrën e tij për të gjetur një vajzë të denjë e cila mund të kaloj jetën me të.